Shqipëria dhe Sllovakia do të ndërtojnë një faqe të re bashkëpunimi dypalësh në kuadër të rritjes investimeve sllovake në vendin tonë. Gjatë një takimi mes Ministrit të Jashtëm Ditmir Bushati dhe homologut të tij, Miroslav Lajcak është rënë dakord për hapa konkret. Një pjesë mirë të punës që ka nisur ndërmjet dy qeverive tona, dy vendeve tona të konkretizohet, jo thjesht me marrëveshjet më tepërme bashkëpunimi, por edhe me hapa që do të zgjeronin pranin ekonomike sllovake në Shqipëri. Lajçak nga ana tjetër shprehu mbështetjen e Sllovakisë në procesin integrues të Shqipërisë në BE. Ai tha se ndihet optimist për të ardhmen e Shqipërisë në familjen europiane. U fokusuam në marrëdhënie dypalëshe mes Shqipërisë dhe Sllovakisë. Ne jemi dy miq të mirë dhe jemi të lumtur që shohim një frym bashkëpunimi. Patëm mundësinë të nënshkruanim një marrëveshje mes dy vendeve dhe kemi edhe tre marrëveshje të tjera. Ne mirpresim vizitën e kryeministrit Edi Rama dhe shpresojmë që kjo vizitë të japë një shtys edhe më të madhe bashkëpunimit. Sllovakia e mbështet fuqishëm Shqipërinë në Bashkimin Evropian dhe mund t'ju siguroj se ky është vendimi më i mirë që mund të bëni. Ne jo vetëm po ju mbështesim, por edhe po ju asistojmë. Gjatë takimit të sotëm të delegacioneve të dyja vendeve, është vendosur dhe krijimi i fondeve për Ballkanin Perëndimor.